Përshëndetje, miq të dashur. Allahile e marrin men s'ma hiqin, çka thëke para zgjedhjeve. Apo të shojmë video miqe, të diskutojmë së bashku. Shkojna veç me video? Never. Sepse populli i Kosovës është shumë i mençur mi dallu një rrënc. Si e the edhe njerë? Populli i Kosovës është shumë i Si e the atë parë, atë parë? Edhe anglisht po thotë, shumë smart, shumë i mençur, është i vjetër, më i rritur para më kësaj fjale, po E thotë. dallon një rrënc. Kur... Të cilin e kanë kur kurti 3, po sa është kurti 3? Kurti 1 42. Okej, kuptova. E tash- Dhe mosa, e ti mendon që E tash ta kime thonë? Arranc? Ignorant? Qa kime thonë tash? Miq, të dëgjojmë Dem Hasën, hala ma keq se këta, veç ai rrancë se përmer fjalën, por sikur spata, rrap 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 i mlefi që i ka. Shkojna, miq. nuk do bëhet me Jo, kryeministër? mendoj që nëse ky e ka pas këtë mundësi tash, i ka marrë 48 deputet. I ka Mas një qeverisje 4 vjeçare komplet të dështume, të dështuar në shëndetësi, të dështuar në arsim, të dështuar në marrëdhënie ndërkombëtare, të dështuar në investime kapitale dhe infrastrukturë. Pra ky që për 4 vjet rrugën autostradën e Gjilanit s'ka mujtë përfundu. Ky që rrugën për Podujevë s'ka mujtë përfundu. Ky që rrugën për Pejë s'ka mujtë përfundu. Ky që rrugën për Mitrovicë s'ka mujtë përfundu. Ky që s'ka mujtë stadiumin e Gjilanit që ju ka premtuar njerëzve që bëhet për 2 vjet që u ka bë. Domethënë komplet qeveri e dështume i ka marrë 42%. Ky mo nuk ka shansa me bë qeveri, sepse e mori edhe një përqindje, i pat 48 deputet, bëni ajgare me këtë vend, bëni ajgare me këtë popull, nuk ka me pas shanse ky njeri mo me bë qeveri. Kur E atëherë që ka bo pra Dem Hasaj, çka pas ka ndodhë? Si ka mundësi që fitoj 50.11%? Se ka bo këta, se ka bo këta, se ka bo këta, se ka bo këta, atëherë s'po kuptoj si është e mundshme, kur s'ka bo sen. Po ju po harroni me përmend pandemin, po harroni me përmend luftrat nëpër botë, po harroni me përmend, po. Këtu s'ka ndërku kur gjë, jo. Po shkojna, miq, se i palon Gashi. Blerim Gashi i palon këta mirë. Natyrisht që do të unë mendoj që po. Jo, për këto Unë edhe gjykoj, 78. unë gjykoj që tu e po trendin Blerim Gashi. edhe sentimentin që është ndërtu, edhe puna që është bo, Cila bre, cila punë veç abiliston po. është bo punë. Cila punë? Politike, more. Nuk e se me Si popull. merr vesh këto sene. O, be populli të fol, mos rrej, cila punë u kry. Rraj. A kena një? Po, Ai na ndarësu, ai ka Sa një gjuhë. sanksione. Shumë i ulët. Ai ka Absolut. jo, po rrej po thot punë që kry. Cila? Ti qa fol disa? Ti thrajte? Ti kallzo cila punë janë kry se edhe i tham bravo. Për kundër që Blerimi nuk përran. Po nuk është këtu për të shpjeguar ty. Jo, jo, veç mos Parimisht. mos Po, tha vazhdo punë që janë Gashiri. kry. Unë refuzoj Se s'u kry asnjë këtë punë. nivel. Po. Edhe refuzoj të bisedoj kështu, nuk e kam një Patjetër. çupi kësaj tavoline vetëm Jo për valla, respekt. çu. Bravo të koftë. Çu lirisht. Smakiqi, Çu lirisht. Smakiqi, ka Cila punë u kry? Çu lirisht. Po Smakiqi, Mos rrej. o Smakiqi. Ah, po. Smakiqi. Po thot janë kry punë. Po ka një moment kur duhet ta dëgjojmë tjerë, o Asgjë Smakiqi. personale s'ka. Kur Kur gja ndaleni personale? mikrofonin Smakiqit, vazhdo Gashi. Qeveria Kurti 3. Po që ka pas probleme, qysh është evidente këto 6 muaj në fakt, se nuk janë 8 muaj, në procesin Jo, e si, ndërtimit bravo. shumicës së vet. Në zgjedhjet e ardhshme. Bëhet qeveria Kurti. Ke kërë, ke për fund, për tortën. A për shemi të dorës fanalista kem na. Mlef kundër qeverisë Kurti. Miq të dashur, Zotin na rujt për kësi njerëzve. Qa me thonë tërsan. Blerim Gashi edhe ty, të rej suksese, e mos të merr me dhapa blok, kështu që mirë po afshë vizë radhës, miq. Like, share, like, share, opozit.